Në ditën e dytë të dëshmisë së tij në Hag, ishe prori i lartë i UÇK-s Sadik Halitjaha ka pranuar se kishte bërë kërkesa që të formoheshin gjykata që do të trajtonin masa disiplinuese për ushtarët të cilët shkelin rregullat. Halitjaha tha se ushtarët që vepronin në kundërshtim me rregullat e përcaktuara përjashtoheshin nga UÇK-ja. Për më tepër ai theksoi se nuk ka pasur gjykata ushtarake as objekte ndalimi në zonën e Butakovës gjatë viteve 1998 dhe 1999. Kur kanë qenë ato gjykata ushtarake? As sot s'kemi në Kosovë. Edhe sot, mas 25 vjetit, nuk kemi gjykata ushtarake. Krejt në fund të dëshmisë, Halitjaha tha se shpreson që i ka dhënë kontribut kësaj gjykate me deklaratat e tij korrekte, derisa uroi që të ketë liri për qlirimtarët. Dhe i uroj sukses këtij procesi, liri qlirimtarëve. Pas përfundimit të dëshmisë së Halitjahës, dëshminë ka filluar ish dyshdarja OSBE-s në Kosovë, Sandra Mitchell, e angazhuar aso kohën në misionin verifikator. Ajo ka thënë se kishte marrë informata nga popullësia civile se UÇK-ja ndalonte persona duke arrestuar kriminal dhe ata që konsideroheshin si bashkëpunëtor me pushtuesin. Në zonat e siguruara nga UÇK-ja të kryenin punën e policimit, kryesisht përpiqeshin të kërkonin një gjysmë shërbim qeveritar. Sa i takon punës së policisë që bënin ata, ata arrestonin kriminalët, por edhe arrestonin persona që i konsideronin si kolaboracionist. Megjithatë ajo theksoi se numri i personave të ndaluar nga forcat serbe ishte shumë më i madh në krahasim me ata që ishin ndaluar nga UÇK-ja. Gjatë okupimit serb ka pasur shumë serb ose forca të sigurisë të Serbisë në Kosovë, që një vend i vogël në terma relativ dhe autoritetit serbë, kanë pas përgjithsisht tendencën që të mbanin të ndalonin të rinj, në veçanti të cilët ishin antar potencial të UÇK-s ose ushtar potencial të UÇK-s. Disa prej të ndaluarve kanë dërguar në Serbi dhe sa i takon shifrave, nuk është se dim tamam shifrat. Jemi mbështetur në shifra në KKN, për t'i ditur këto shifra, por ishin në mira në qindra, mos me thënë në mira. Ajo gjithashtu u pyet edhe për masakrën e Reçakut, për të cilën tha se qoi në intensifikimin e tensionëve në mes autoriteteve serbe dhe UÇK-s. U gjetën shumë trupa të vdekur, rreth mbi 40 të vdekur. Mendoj se në mesin e tyre ka qenë edhe një grua, një fëmijë, dhe omos kishte shumë persona të vdekur. Shumë prej tyre kishin të shtëna me armë në kokë, ishin fshatar të zakonshëm, nuk është se ishin me uniforma të UÇK-s. Ndërkohë me shumë antar të familjes bisedua me konfirmuan faktin se nuk ishin pjesëtar të UÇK-s. Ndryshe, ish shefja OSBE-s është dëshmitarja 38 në dhomat e specializuara të Kosovës në Hag.